un kam mundësi të ndryshme, sepse dhe tani kam, por për momentin ne kam vendosë që, dhe më thanë, asnjëherë nuk thuhet dhe nuk them jo, por që për momentin i kam misionin dhe qëllime tjera të që i kam parashtru vetë, sepse të japësh kontribut nuk do të thotë vetëm të hysh në politikë edhe në kuvendin e Kosovës. Kontribut është qysh nga zonja që, që hyran këtu në objektin e Ekleanit, që pastrojnë deri tek sigurimi. Do thotë çdo person ku e ka mundësin, e ka dëmëdhan është kontribut dhënës. Por që me politika që unë tash po i zhvilloj dhe po i ndërkomtarizoj, kjo është që misioni im është që sa më shumë të sjell Kosovës medalje paralimpike me sportistat tanë, me personat me aftësi të kufizuar. Dhe kjo është, i kam disa që ja, sepse kam detyra që ja ka vënë vetes. Po, sepse i kam edhe e kam marrë edhe besimin si presidente dhe unë mendoj që duhet kur ti marrëm detyrat edhe besimin, duhet ti përfundojmë deri në fund.